jopa, A kupton? hajde. Pak të na i di për ne. Zotë s'kena ngel për 100 euro. Si puna Puna jote. Faleminderit ose s'thash. S'bo robja Zagar, shumë, se 50 euro. Faleminderit, more, i thash sa lek ose. more? Qa more, 50 k në herë tresh, O vlla, nuk ka 15 lidhje, k, po respekt. Për jo. 70 euro ke marrë, çfarë rri të bësh? 70 euro, po me i thënë faleminderit pak. 70 euro, ti faleminderit, ti s'tu faleminderit me të dhënë Po palla. si, jo tjetri na fal leke mos me i thënë Pra faleminderit. kam unë faj që të futa live dhe kape lekti. Po unë audiencë kisha Vit vetëm gjuj se erdha me semi me 5 700. veta që e live ti, vit gjuj. Po kisha 700 kur erdha te ty. o, Kush vlla. kishte 700 më? Po më vdekshin të Po më 700 vdek, pa, veta. pa qa, qa ke qenë të bë? Po Qa? si jo, po ria, Po po ku unë jam për apet ditë kam shtirë. pa ty me 60 veta, 50 veta, 70 Kush me veta. 60 veta? Ti ere, ti. Bravo se i gjujt. O Great, po më gjuajti tjetri i lek me i thënë faleminderit pak se Jo, qa me i jo, thënë? jo, jo. Po mos se ta kishe- falenderoj. Jo, ti falenderoj, po jo të na bësh, ama. O ku Semi, jeni thash ju, e, faleminderit. o. Me pak pike, shue. Okej, Jo, se kaq lat pike. me Na hajde dënime, shive o. top listën, sa do kem deri më vonë, sa do O kesh. Great, po nuk Unë nuk kam bëra nevojë gjë, për Semin, mo, vlla, i nuk duhem thash Semit gjithë faleminderit. o. O bish, kam 20, kam 2 milion sema këtu. A kupton, s'kam nevojë me Po, semin, s'ko se s'kam mirë, hajt o, semi vlla. me buk mu. Kam njerëz tjerë. A kupton? Po kush ta që Po pra, po mos na Po bë. nuk të thash, ty është e falenderova ore vlla. Të falenderoj dhe mu që po të gjuh semi. Po pse? Mund të lozja me një tjetër, mund të më vijë. Falmeje. Ai të degjeneru gratë këto Po, si- gjujt, imagjino. Demi më ka respektuar E, që në da. fillimet o vlla mua. Plas nga inati, po s'ma Për mbështet janë këto, për mbështet. Demi mua më ka respektuar që në fillim o gozak. O bishe, Edhe pa ty më ka gjuajt. Ku t'njeh ty semi, më po semi s'njeh fare, po më vjen inat pse bë ashtu, ha 200 piksha, ha 300 piksha. Po, Gret. kupton? Okej, Si more s'më njeh, lek, po, vlla. o bishe i more lek, ti gjujti, thuj Por- faleminderit, po mos na Po i ul thash neve. faleminderit, pra po. Po pra, po mos na thuj ju, amër 100 piksha, 200 piksha. Jo, jo, me që deshi të loj me dënime juar. Po pra, po pse na thua ashtu ti gjasme? Po se Apo ti erdhi ma the me Semi? dënime do bëja dënim unë. Po pra do bëhet dënim, apo erdhi Semi dhe bëhet si pjesëme. O Kozak, po për zotin po e bën të madhe e kotra. Po jo më vllai, po të them tamam. Qa po më thua më vlla? Të thash mos fut transa. Ej, o Suada, i Të minutë. thash mos fut Grande, transa. gjë i minutë, i sekondë, për Suada, jashtë. mos ik, mos ik, i minutë. Unë nuk futem me këtë batxhellën. Qia motrën. edhe. A të thash mos e fut. Po pa dashëm. Po a ça jep audienca ti të karit. Ai gjithmonë ka respektu të gjithë në për live, vetëm mu, edhe jam dhe femër. Shi, ky vajti E, 1000 pra, veta s'me lart një ky nun. palme. Pe Ku gjë ke pas bene. një herë 1000 veta Po më lart? vraft ti? Allahu i kisha 700 pa bërë asgjë ore. Ku ke pas ti herë, jo Allahu ti, qa Allahu Ti, ti, ore. ti. Ku ke pas një O herë Grec, 700 po kur veta ti të e ti palme respekton, 1000 e veta. respekton dhe asëm ti e do vlla i thuhet faleminderit. ore. O vlla, po thuj më faleminderit, Po, thuj Semi faleminderit, 2 i milion tha. euro. Ja me filloi të bësi Faleminderit, po mo na gatë ul, ti, aha, po mo na po, ul po, po. neve, është Po shoku. s'të ula mo vlla. Ti thuj më nes po të në gjë mos me i thon, ke me i thon se dhe unë i them faleminderit çdo kujt. Po Po mo na po ul të Big neve. Man o Kozak. O vlla, po unë nuk tuli ty. Po as unë s'të ula aty ore. Po ule pra se fillove të thanë ara ku jeni ju, bëni dënim. Po se po lozni me dënime mo vlla. Po pra, po pse ashtu, a kupton? Po lozni me pikërisht, a dënime. Semi, a ne. Po i thash Kena dhe ne faleminderit o vlla. Sema, si shkeni ju kena dhe ne sema ton. S'kam unë or jo, më erdhi më A kupton? Më Nuk kam respektoj nevojë live me më kaq. gjujt kush. Po e bën Kam të madhe o popullin. Kozak. Tani thuj Semi të gjuj prap. A Po bën jo, dënim? or ti unë se detyroj Atë pra kap në lek tani, se ke rastin. Hape Po jo, Leona jo, Suada, s'ka s'kap në plekun lek. TikTok o Kozak se kam Aman, qenë shumë pa për po lek bëjnë TikTok. 200 euro. Hape, ma Vdes. hape, merre në 100 që tjetër. Hape. Për zotin e madh kam na 6 muaj që s'kam Hape, bërë as edhe një po, lek le TikTokun. Zotin, ke zot, kap në lek aty. Po jo. Ha, Nëse jena negativ atje jena, Po jena as unë çik, si kap jam lek. negativ o vlla, s'kam ofenduar Hajde, ne t'japim lek. Hajde gjuje sem, gjuje këti. Qa tipi është, apo fiksuat e njëjti muhabet tani. Po më rop shtëpi bro për herë vija i semi gju kundra meje. Po qa, unë ta kam fajin ty? Ne kemi një vit pa lozur bashkë, o Kozak. Hajde lef, kap një lek edhe ikra. Bëj edhe këtë lojë, merri këtë lek edhe. Lëviz. Si, si, bana. Ti të shoqënia për lek sot, është kot, nuk Po ka nuk i... sot. po- Moj ti Suada, je interesi se po flet kod dhe Le ti, moj. të hash bukë me tjetrin, na fesh me ofendove pra tjetrin. rrot kari, qa do të na thushtit, na shish mbythe, kar. Kur është Kse leku në mesazh mes të janë nga njeh WhatsAppi, njeri mo. kse? Po ti Xhelozia, pa qa po ti xhelozia se klevis s'na çela, kari, se klevisi. mori ky 20 euro, 30 euro, 50 euro sa mori ky. Kozak, do ta lëm këtë muhabet o rimu, Xhelozia, pa. po qa po na ha kari me u bë xheloz, na vjen nat me këtë se thot ha ku jeni, boni. Po lozni me Kështu se erdhi dënime, mo Semi, vlla. a kupton? Edhe Semi erdhi se e tu loz me mu, se mos t'ishe me mu s'gjuta as pordh. Normal. Po hec. Po O, kam Gret. fajun që përmend shtu e bëj shtu, O me pa Grec, punë të mirë. erdhëm, u futëm live të katërt. Po Ku e di bishe, ja do ta unë? mbyllësh ti o, që po jep komentator. Dili jashtë dhe jep argumenta. Shi arab, ne s'të bëjmë ashtu kur na gjujnë. Po. Nuk të fus dot o. O Që do koklevi. fusësh në në servil tjetër, në një molopi. Jo, jo. Erdhën me kap lek këtu në kurriz tënër. Duan me hy gjithë me ty tani o kozak. Birë, birë. Duan me Klevis hy Çelaj, ai do me hy, do në Do TikTok me i hy shkreti. Ka nxjerrë nonën, o, mame. Po zotin O, o vëlla. shpirt, ka shku dhe ke Klevjo, pash memën. Birë, birë. Që ja, Me arab, mamën nga mrapa. Pan që gjujti Semi kundra meje një 2-3 ditë. Vinë të gjithë tani me hy me mu se kujtojnë se do i kapin e i lek Semit. Hajde Sem, mushja bythën me lek tyne.